Arbeit tun. Bitte. Gut, man. Das ist gut, ja. Do të përfundojmë këtë investim me cilësi më të lartë, që shifni cilësia e punës edhe materialeve është njësoj si në çdo qytet evropian. Do vazhdojmë projektin për të shkuar më tutje me rrugën këmbësore, për të rindërtuar fushën e sportit bashkë me gjithë pjesën tjetër, për të bërë tek fusha tjetër pranë një kamp fushash për fëmijët, që të luajnë dhe fëmijët, mos luajnë vetëm futbolistët e Taulantit, edhe vazhdojmë më tej tekura. Ky është vetëm fillimi. Paguani energjinë elektrike, ju jeni më të rregullit në Shqipëri. Më të rregullta në Shqipëri. Respekt dhe për ju. Na ke dhënë fërmarrje. Kush ka ndërtuar shtëpi ashtu si ka ndërtuar, këtu është zyra e re legalizimeve, legalizime do jenë falas. Kush ka ndërtuar për të përfituar në kurisë të tjerëve, loja ka mbaruar dhe s'kemi që a i bëjmë do t'i vi nuku. Dhe... Këto janë Shqipë, të tjerët pasaj janë Shqupë. Hajde, mirë pasë.